Në Ferizaj janë të njohur inspektorë të cilët kanë punuar deri në vitin 1999, mbiemrat s'jav di, njëri është Azem Dremjaki i kanë thonë, edhe tjetri Avdi Bajgora. Ata kishin qenë. Deri në qershor të 99-ës kanë punuar me sigurimin dhe policinë e Serbisë pushtuese. Njëri është vrarë pas luftës, tjetri ka vdekur. Ka qenë viti 90 apo 89. Në pavionin e 7 ishte mbushur njerëz dhe në momentin kur kishte shumë njerëz, dëgjonim zëra çka po bëhet tash. Edhe e dëgjoj nga dera duke vëzhguar ashtu, shqip po thot njëri: "Këtu qenë ka Riza Gjakli." Edhe pi thot gardianit: "Hap ma këtë derë." Na në atë kohë, kur është hap dera e qelisë, është dashur ta kthejmë shpinën nga dera, t'i qesim durët në shpinë, kokën ta ulim dhe pa urdhër të mos kthehemi. Edhe kur hyrën ata brenda, gardiani dha urdhër sërbisht: "Kthehuni." Edhe thash, kur u kthym, unë i ra i pari. Dy burra civil, njëri më i madh, tjetri më i vogël për një kokë. Edhe forma që shumë pyti, rreptë më pyti ai: "Cili është Riza Gjakli këtu?" Thash: "Unë jam." "Për çka përgjigjesh ti?" Jo të flet miqësisht, po armiqësisht ashtu. I thash: "Në qoftë se don me ditë për çka përgjigjem," thash, "në drejtori i ki dosjen time, 270 faqe janë, ulu, knaqesh tu lexu edhe merr vesh." "Jo," thonë, "po të pys." Thash: "Gardian," thash, "nuk du të flas më me këta." Edhe ja ktheva shpinën. Se forma që shumë pyti. Na, shokët e qelisë e kena pas, që se njëri bën ashtu, tjetri mu solidarizu me njëherë. E ata nuk u më dëgjuan. U merdhi nati, por doli ma mirë që së më dëgjuan. Sepse unë e mësova kush jenë ata dy. Unë e s'flisha më me ta, e tash duke fol, njëri po më thot, tha: "Jam i Ferizaj, ta kum njohur edhe babën." Thash: "S'po më intereson hiq." Po, se qasje ishte e gabura, a kupton? Edhe të ne në Ferizaj janë të njohur inspektor të cilët kanë punuar deri në vitin 1999, mbiemrat s'jav di, njëri është Azem Dremjaki i kanë thonë, edhe tjetri Avdi Bajgora. Ata kishin qenë. Po. E, apo e she, dhe me thonën, në 89-ën, forma e sjelljes e qasjes me mua, çfarë e ka qenë? Unë ishe dënuar 20 vjetë, a ka mujtë me më folë miqësisht, me thonë, ati djalë, cili o bre Rizahu këto, o, po, a je mirë asi, që ka, a ja s'ka mujtë me më nxjerr për burgut, a me më rreh ka mujtë, po s'më rreh, apo kupton, s'më rrehën, po u sollën keq, tani me ta ngjallat neverin të cilën e kanë. Që janë të tillë, tani u tregu sepse deri në qershor të 99-ës kanë punuar me sigurimin dhe policinë e Serbisë pushtuese. Njëri është vrarë pas luftës, tjetri ka vdekur.